Një deklaratë Adriana Kalas ku ka shkuar tek teatri Shëmbur e ndjekim pak në këtë çaste. Numër identifikimi, dhunshëm drejtohet nga qendrestari Aleancës Donaldi, duke i rrëmbyer telefonin dhe duke na shtyrë me fort, duke dhunuar aktoren Adriana Tolka, më pas aktorin Edmond Budina dhe Julinda Emiri, edhe më vonë edhe duke ushtruar dhunë ndaj meje. Unë fakt njoftova organet e rendit, me qënë se ishin edhe afër për shkak të protestës, do bëjmë kallëzim ndaj personit, por e rëndësishme është që edhe ju si media, me qënë se e patë dhe vetë, se sa frikan nga Rion Veliaj, të nderuar qytetarë, unë jam e detyruar të themë, në base edhe ju të syrit nuk e thoni, në kronik, po ne ke faqja jonë do të nxjerrim të plot. Këtu ishin disa media, dhe sa po pan llojin e denoncimit që po bëjnë ke sheshi teatrit, u larguan. Prandaj u të dashur miq, të dashur mbështetës, të dashur qytetar, ndaj u shëm teatri, sepse ikin të gjithë, largohen të gjithë. Shikoni se si jemi ne, shikoni aktorin e madh Edmond Budina, në çfarë situatë është. Nga protesta vim këtu, nuk vim as për të parë shtëpinë tonë, as për të parë as mbaruar dyqanin jon apo hyrja jon. Vim se na dhëm një pronë publike si që shprona e teatrit. Dhe ndërko, media largohet në mënyrë të turpshme, sepse paguhen nga inseratorët. Dhe për këtë realisht, ju falenderoj juve të syrit që qëndrua deri në fund. Shikojni, hap, atëre, nuk në lanë të bëjmë filmime, sepse aty punimet kanë mbetur, atë që ne kemi deklaruar, punimet, personat nuk i njohim, janë civil, na rrëmbyen telefonin, aty ku bëhej edhe live-i tek faqja, dhe nga ana tjetër, ne e kemi denoncuar nëse janë dhënë 19 milion euro për fillimin e punimeve që përcaktohet edhe gropa dhe themelet, pse shoqëria Agikons nuk është aty për të bërë punimet për sa kohë që ka marrë tendrin prej 19 milion eurove. Ndaj e kemi ngritur me të madhe, ndaj do ishe shumë mirë që media ta filmonin këtë gjë, nuk e dija do ju lejojnë juve të futeni brënda, ta filmoni dhe të shikoni vetë, se aty nuk ka as një logo në mjetet të kompanisë Agikons. Nga nga tjetër, tek parkimi, që është ngjitur me teatri, që është dhuruar kompanisë Fusha SHPK, ose shkërqim fushës, në kundërshtim e ligjin, i është dhuruar 1900 metër katror pronë publike. Aty përndërtojnë kula, këtu përndërtojnë kula, dhe i gjithë sistemi flën, e gjithë shoqëria flën, po mbi të gjitha është e turpshme se si flën spaku, se si sa herë kemi kërkuar bllokimin e punimeve dhe Edvin Kondili i partisë nuk reagon. Faleminderit.